Policia e Vlorës gjatë sezonit veror do të patrulloj me bicikleta në lidhje me këtë rrisi. Para ditën e sotme u organizua një ceremoni modeste e dhurimit të bicikletave. Sipas drejtorit të programit suedez të policisë në komunitet Hansi Shundi, ky program synon mbështetjen e policisë me logjistikë dhe për të sjellë më pranë njëri tjetrit policinë dhe komunitetin. Është organizuar para ditën e sotme një ceremoni modeste e dhurimit të bicikletave për patrullim gjatë sezonit veror, policisë së Vlorës. Aktiviteti është zhvilluar në hyrje të shëtitorës bregdetare, ndërsa të pranishëm ishin autoritetet e ambasadës suedeze dhe autoritetet të drejtorisë së policisë së qarkut Vlorë. Sipas drejtorit të programit suedez të policimit në komunitet Hansi Shundi, ky program synon mbështetjen e policisë me logjistikë dhe jo vetëm, po edhe për të sjellë më pranë njëri tjetrit policinë dhe komunitetin. I pranishëm në ceremoni ishte dhe zëvendës drejtori i policisë Artur Selimi, i cili konfirmoi planin e masave për këtë sezon veror. Të masave të drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit për sezonin turistik 2019. Një plan masash i cili është i mirë organizuar, nisur edhe nga mangësitë që janë vretur 2 vitet më përpara. Plani është hartuar mbi bazën e gjitha detajeve të përvojave të mëparshme dhe nevojave që kanë njerëzit për sezonin turistik. Drejtoria Policisë Vlorë në këtë plan mbështetet edhe nga shërbimet e tjera të përforcuara nga rrethet e tjera, nga shërbimet e policisë së Kosovës, të Malit Zi dhe të Çakis. Desha të bëj një falenderim të posaçëm për qeverinë suedeze dhe ambasadën, e cila me donacionin e saj do bëj të mundur që shërbimet tonë të jenë më efikase dhe më eficiente në teren për donacionin me bicikleta që i ka dhuruar drejtorisë policisë qarkut Vlorë. Ju uroj një sezon të mbarë të gjithëve, punë të mbarë atje ku t'jeni si pas planit të shpërndarjes. Kur fillon patrullimi i shqiptarëve të Kosovës të në Shqipëri dhe i policëve çek? Zyrtarisht nga sot ne fillojmë shpërndarjen e forcave dhe fillojnë shërbimet normale si pas planit të miratuar nga drejtoria përgjithshme të policisë shtetit. Si patrulla do të jenë patrulla të përbashkëta midis Kosovës dhe Shqipërisë, Malit Zi dhe Shqipërisë dhe Çakisë dhe Shqipërisë. Patrulla do të jenë të përbashkëta me qëllim që një nga pjesëtarët e patrullës do jenë nga këto shtete, një do të jetë punonjës i policisë shtetit, konkretisht i drejtorisë policisë qarkut Vlorë, i cili do të kryej bashkëpunimin dhe raportimin midis shërbimeve. Faleminderit. Kështu, prej ditës së sotme patrullimi i policisë së plazheve dhe jo vetëm do të jetë i përbashkët me efektiv shqiptar dhe të huajt, ndërsa qasja e re bicikletave është rrisia e shtuar e sezonit.